Mirë, do të flasim më gjërësisht mbi këtë zhvillim, drejt për drejt do të më bashkohet shoqëri Myrtollari nga Partia Demokratike e Durrësit. Shoqërit, përshëndes. Faleminderit që jemi na. Përshëndetje Alda. Një kontratë e re e depozitimit të mbetjeve urbane në Durrës. Çfarë informacioni keni ju mbi këtë kontratë e re? Alda, njësoj si edhe kontrata e parë, po ashtu dhe shumë veprime të tjera të dyshimta të Bashkisë së Durrësit, mbahen në fshehtësi dhe shumë larg vëmendjes së publikut. Ne kemi shumë pak informacion. Nuk e dim fare kushtet e kontratës së re që është firmosur me një kompani e cila është përfolur për keq në opinionin publik tonë, në Durrës dhe në Tiranë, për gjithë atë çka ka ndodhur me incineratorët. Dua të them që ka parasysh kontratën e vitit 2021, e cila nuk është bërë publike për qytetarët e Durrësit dhe për qytetarët e Shqipërisë, po ashtu edhe kjo kontratë e re që është rinovuar, është një kontratë e cila nuk është transparente dhe ne nuk dimë asnjë gjë. Pra nuk ka një dokument i cili është publikuar dhe të ketë informacione të detajuara, nuk është bërë asgjë me dije? Jo, Alda, mbledhja e fundit e Këshillit Bashkiak është bërë në datën 10 shtator, në mos gaboj me datën, pra i përket më shumë se një muaj e gjysmë më përpara. Ajo është era e fundit ku Këshilli Bashkiak është mbledhur, nuk ka pasur informacion Këshilli Bashkiak për këtë kontratë, pa pasur informacion nga këshilltarët bashkiak të Partisë Demokratike, është bërë një pyetje, është thënë çfarë do të bëhet me mbetjet, a do të vazhdojë e njëjta procedurë apo jo, dhe është mbajtur pa informacion të detajuar, është kthyer një përgjigje sipas procesverbaleve që janë edhe online, që mund të shikojmë, është kthyer një përgjigje shumë e thatë që është thënë do vazhdoj njësoj. Dhe vetëm kaq, nuk ka asnjë lloj shpjegimi dhe mbi të gjitha ne nuk e dimë si ka qenë kontrata e kaluar, sepse nuk kemi informacione dhe kontrata e kaluar nuk është publike, është mbajtur larg vëmendjes së publikut dhe nuk e gjejmë askund. Madje dua të shtoj gjithashtu që këshilltarët e Partisë Demokratike rreth 6 muaj më përpara kanë bërë një kërkesë me shkrim që të marrin në dispozicion kontratën e vitit 2021. Tani jemi përballë faktit që kontratën e vitit 2021 nuk e kemi marrë dhe nuk i dim kushtet e kontratës që është nënshkruar nëpërmjet Bashkisë Durrësit dhe kompanisë Integrated Energy BV SPV. Ndërkohë që akoma pa marrë informacion për kontratën e parë, është nënshkruar një kontratë e dytë, e cila do të jetë për 3 vitet e ardhshme. Po në Këshillin Bashkiak është diskutuar kjo temë, ka patur argumente? Jo, duhet të themi diçka për sa i përket kësaj pike. Në Këshillin Bashkiak diskutohet buxheti, pra diskutohet një vit më përpara, cili do të jetë buxheti për menaxhimin e mbetjeve. Më pas, kjo është një drejtë e Bashkisë së Durrësit, të cilën këtë buxhet që është miratuar nga Këshilli Bashkiak, ta negociojë, ta tenderojë me kompanitë e tjera se si do e bëjë ajo, domethënë administron buxhetin Bashkia e Durrësit pa u pyetur në Këshillin Bashkiak. Tani, Këshilli Bashkiak çfarë ka në dorë? Ka në dorë që ta hetojë këtë rast se si është bërë kjo procedurë, që për ne është një procedurë e bërë në mënyrë shumë të dyshim, për faktin që është bërë një procedurë jo e rregullt tenderimi, është bërë sikur të ishte një ngjarje emergjente. Në fakt Bashkia e Durrësit i ka pasur të gjitha mundësitë për ta zhvilluar një tender shumë normal. E dinte që kjo kontratë do të përfundonte në tetor të vitit 2025 dhe ka pasur gati 4 vite kohë për ta menduar se si do ishte vazhdimi i kontratës dhe kjo është tenderuar në një procedurë jo të rregullt që të bëhet sa më shpejt dhe të mbahet sa më larg vëmendjes publikut. Si mund të bëhet një kontratë, pra si mund të nënshkruhet një kontratë e re me një kompani e cila është në masën sekuestro preventive? A është e ligjshme kjo? Kjo sigurisht që është e paligjshme, po siç po shikojmë Bashkinë e Durrësit, po dhe shumë institucione të tjera të Shqipërisë, nuk është se ju prishet shumë punë sepse është e paligjshme, sepse ato kanë bërë shumë vendime të tjera të cilat janë të paligjshme dhe deri tani nuk kanë marrë përgjigjen e duhur nga drejtësia dhe sigurisht vazhdojnë me të njëjtën mënyrë, me të njëjtën metodë, duke shkelur ligjin me të gjitha mënyrat, edhe kjo siç po shikojmë tani është bërë në mënyrë të paligjshme, të cilën ne do ta shikojmë tani dhe do të shikojmë të gjitha hapësirët tona ligjore për ta ndjekur këtë çështje dhe për ta hetuar më shumë dhe sigurisht për ta vënë përpara organeve kompetente. Ndërkohë bëhet fjalë për një tender me vlerë 7.4 milion euro. A ka transparencë në përllogaritjen, pra një përllogaritje mbi sasinë e mbetjeve urbane, mbi kostot e menaxhimit të tyre, pra si është përcaktuar kjo vlerë? Atëherë nga informacionet që ne kemi marrë,
që është informacion publik nëpërmjet Agjencisë Programime Publike, që e kemi parë aty, nuk ka asnjë gjë të shpjeguar se sa do të jetë volumi i mbetjeve, se si do të bëhet ky menaxhim. Prandaj, për këtë arsye ne do na duhet që të kërkojmë Bashkisë së Durrësit kontratën që kanë nënshkruar me këtë kompani për të parë se si ata e kanë përllogaritur, se si e kanë vlerësuar çmimin për grumbullimin, për transportimin dhe për punimin e mbetjeve. Pra ne nuk kemi asnjë lloj informacioni pa parë kontratën, sepse ata nuk e kanë diskutuar fare kontratën dhe nuk kanë bërë asnjë gjë transparente, as në faqet e bashkisë apo në websajtet e tjera ku mund të ishte online dhe të ishte transparente për publikun. Kjo nuk është, pra ne nuk e dimë, në kurse që nuk e dimë ne do bëjmë amendësime. Tani unë do t'i rikthehem pak kontratës së vitit 2021. Në 2021 është bërë një kontratë 4 vjeçare me kosto 13.5 milion euro me TVSH. Pra i bie diku një kosto prej 3.4 milion euro për vit. Dhe ishte përllogaritur 320.000 ton mbetjesh për gjithë afatin e kontratës. Pra i bie diku tek kosto përfundimtare për mbetje është 42 euro për ton, që është një kosto jashtëzakonisht shumë e lartë. Nga diskutimet që janë bërë për kontratën e parë të kryetarëve bashkiak të Partisë Demokratike, të cilët kanë pyetur se sa është kostoja, në diskutime sipër është thënë që kostoja është 28 euro për ton pa TVSH. Për sa i përket tarifave që janë në landfillin e Sharës, që janë tarifa që janë publike dhe që dihen, po këto janë tarifa për incenerim. Dhe një pyetje tjetër që i është bërë, domethënë Bashkisë së Durrësit nga këshilltarët e Partisë Demokratike është bërë, si po bëhet përpunimi i mbetjeve, po incinerohen apo po bëhen me ndonjë formë tjetër. Dhe Bashkia e Durrësit është përgjigjur që janë bërë me kapsulë. Por duke parë që kostot me kapsulë janë shumë herë më të lira, janë gati 12 euro për ton pa TVSH, atëherë ne kemi duhet të rishikojmë këto, por nuk e kemi kontratën dhe duke parë këto fakte, i kemi kërkuar nëpërmjet këshilltarëve të Partisë Demokratike në Bashkinë e Durrësit, i kemi kërkuar Bashkisë së Durrësit kontratën e nënshkruar në vitin 2021 dhe ende mbas 6-7 muajsh nuk kemi marrë akoma përgjigje nga kjo kontratë. Tani për të rikthyer këtë kontrata e re, shohim që kontrata e re me TVSH kushton 7.4 milion euro. Edhe është për një afat kohor prej 3 vitesh. Në këto 3 vite tani i bie që kemi 2.46 milion euro për vit. Kemi një ulje drastike, po themi nga pavarësisht se shumë e lartë, përsëri është një ulje shumë e madhe krahasuar me kontratën e kaluar. Është gati 1 milion euro më pak për një vit. Ne tani duhet të hetojmë si ka qenë kontrata e parë dhe si është kontrata e dytë dhe ka dyshime shumë të forta që këtu ka shkelje të rënda, domethënë edhe në mënyrën se si janë përllogaritur kostot. Domethënë nuk ka logjik ekonomike dhe logjik financiare. A ka një institucion i cili duhet bëjë një kontroll për sa i përket këtij vendimi, për shembull roli i prefekturës, cili është në këtë rast? Atëherë, në rast të parë, ne do merremi nga ana e Këshillit Bashkiak. Pra Këshilli Bashkiak ka të drejtë ta hetojë këtë kontratë. Do t'i bëhen kërkesa zyrtare nga këshilltarët e Partisë Demokratike në Këshillin Bashkiak të Durrësit, do t'i bëhen kërkesa për transparencë në lidhje me këtë kontratë dhe në lidhje me këtë tender. Më pas, duke marrë të dhënat që do kemi nga kjo kontratë, duke parë kushtet dhe detyrimet e Bashkisë Durrësit me këtë kompani, do bëjmë analizën nëpërmjet grupit tonë të juristëve të Partisë Demokratike dhe do t'ja referojmë të gjitha shkeljet që janë bërë në këtë kontratë, do t'ja referojmë prokurorisë. Tani, për sa i përket prefekturës së Durrësit, nuk jam shumë informuar për rolin e saj dhe se si ajo duhet të kishte ndërhyrë, por duke ditur që Bashkia e Durrësit i bën të gjitha gjërat në fshehtësi të plot, jam i bindur që edhe ata ndoshta e kanë kaluar kështu shpejt. Shoqëria edhe më herët Durrësi ka qenë në fakt në qendër të debatit politik për sa i takon menaxhimit të mbetjeve. A do të bëjë Partia Demokratike një padi në spakt për këto veprime të kryebashkiakës së Durrësit? Tani në dijenin time është bërë në vitet e kaluara për kontratën e parë, është bërë një padi dhe tani duke marrë edhe këtë kontratën e re, ne do të bëjmë një analizë të detajuar të kontratës së re, do t'i bashkojmë të dyja çështjet. Dhe sigurisht, me shkeljet që ata kanë bërë, që do të vërejmë ne dhe juristët tanë të Partisë Demokratike, do t'i referohen prokurisë posaçme, që të vazhdojë hetimet më të thelluara. Sa përgjegjësi duhet të mbajë kryetaria e bashkisë për këto vendime?
Sigurisht që ajo është personi që më tepër i përfshirë në këtë histori, është akuzuar drejt për drejt, edhe në vitin 2021, edhe në vitin 2022 nga Partia Demokratike, dhe si shikojmë nuk është se e ka vrarë shumë mendjen se çfarë do ndodhe dhe të cilat janë kostot për menaxhimin e mbetjeve. Siç duket nuk është mërzditur shumë, por personi kryesor dhe titullari më i lartë në qytetin e Durrësit që ka përgjegjësi për sa i përket menaxhimit të mbetjeve është zonja Sako, që është kryetare e Bashkisë së Durrësit. Dhe sigurisht që ajo do të marrë përgjegjësinë kryesore. Shoqëri ndër debatet më të shumta është edhe ajo me kontenjerët me mbetje të rrezikshme në Durrës. Sipas informacioneve që ke, çfarë bëhet? Sa informacione ke për këtë çështje? Është një ngjarje pak edhe komplekse, për vetë faktin që në këtë ngjarje është përfshirë edhe prokuroria, dhe duhet ta ndajmë pak, domethënë kjo nuk është në një kompetencë e Bashkisë së Durrësit. Tani këtu çdo gjë është roli i prokurorisë, i cili i ka sekuestruar për gati rreth një vit këtë kontenjer. Janë 102 kontenjer, rreth 2100 ton mbeti që dyshohet të jenë të rrezikshme. Ajo që çfarë ne na shqetëson është fakti që këto mbetje për gati një vit ende nuk janë analizuar dhe nuk dihet se çfarë janë. Kemi një informacion që është bërë publik edhe në media që për rreth 2 javë më përpara janë marrë mostrat për të bërë analizat e këtyre mbetjeve në disa laboratorë italianë. Tani do të presim përgjigjen dhe jemi me sy dhe vesh nga prokuroria e Durrësit. Edhe pse duhet të thënë që këto mbetje janë një zonë që mund të jenë në rrezik për banorët, janë shumë afër sektorit të Rinia, që është një zonë e banuar, po ashtu edhe Porto Romanos, dhe kanë afër shtëpi dhe lagje të banuara. Pra duhet të shohim tani, prokuroria duhet veprojë sa më shpejt, duhen marrë masat përfundimtare, nuk mund ta lejmë dot më kaq gjatë. Ka kaluar një vit dhe nuk e dim se çfarë ka ndodhur. E qartë, shoqëri dua t'ju pyes edhe për sa i përket shembjeve në Durrës në kuadër të projektit TIT. Ajo është një ngjarje që daton pak ka disa vite që është diskutuar. Këshilltarët bashkiak Partisë Demokratike kanë bërë një betejë për sa i përket çmimit të dëmshpërblimit të këtyre banesave, sepse fillimisht duhet thënë që këto banesa janë menduar të shpronsohen me 300 euro metri katror, që është një çmim qesharak. Kështu ka qenë projekti i parë. Është bërë një luftë e madhe në Këshillin Bashkiak. Sot që flasim, diskutohet diku tek 900 apo 1100 euro metri katror, që për çmimet që janë sot në treg janë çmime shumë të ulta, nuk duke ju referuar të gjitha çmimeve që shiten dhe që proreklamohen nëpërmjet agjencive imobiliare. Askush nga ata banorë që janë banorë të hershëm të qytetit Durrësit, janë banorë të vjetër të qytetit Durrësit, i kanë prona të trashëguara ndër vite, nuk mundet dot që të jetojnë në të njëjtën lagje me dëmshpërblimin që ju jepet nga shteti, nga ky lloj projekti. Për mendimin ton, është menduar gabim mënyra e organizimit të gjithë këtij projekti. Mendoj që duhet shtyr në kohë ky projekt, se dhe ne jemi për zhvillimin e qytetit. Duhet që qytetarët të mos ju merret, t'ju vidhet prona, sepse kjo është vjedhje, që t'ja marrësh me një çmim, si për copën e bukës, domethënë për bukën e gojës me ja marrë atë çmim. Është një investim familjar ndër vite që edhe atyre që mund ta kenë vlerë, edhe ti tani t'ja marrësh shumë sepse do bëhet një projekt për të mirën e gjithë qytetit. Po shumë i të probleme ashtu si meritojnë ata, siç është çmimi i tregut, pse mos t'ja japim këtë mundësi. Mendoj që ky projekt duhet të rishikohet, duhet të shtyhet, duhet të pezullohet për momentin, të zgjidhet e gjithë çështja me banorët, të mos nisin punimet për sa i përket këtij projekti, të diskutohen të gjitha problematikat me banorët dhe pastaj mund të vazhdojnë dhe ta zhvillojnë qytetin. Nuk ka pse të favorizohen disa banorë dhe disa të tjerë të shkelen të drejtat. Dhe drejta pronës tu në Shqipëri nuk ka vlerë, e shohim që është shkelur nga do dhe është një çështje e pazgjidhur. Sot e 35 vjet ne nuk mundemi dot që të investojmë, sepse si dihet çfarë bëjnë disa persona të ulur në karriget e shtetit, çfarë ju shkep në mendje dhe ti je i pambrojtur ndaj këtij shteti. Ndërkohë qytetarët kanë zhvilluar edhe protesta në fakt kundër këtij projekti dhe kundër shembjes së banesave të tyre. Partia Demokratike ka qenë në mbështetje të banorëve, cilat janë hapa që ju do të ndërmerreni më tej nëse ky projekt do të vazhdojë pa këto kërkesa dhe këto kushte që përmendet pak më lart. Atëherë, Partia Demokratike do jetë në mbështetje të banorëve, padyshim që kjo do ndiqet në mënyrë ligjore, procedurat të cilat janë, së bashku duke mbështetur qytetarët e prekur në këtë rast nga ky projekt, do jemi gjithkohës në mbështetje të tyre dhe do të mbështeten në mënyrë ligjore.
Pra mbështetja që do t'i jepet do të jetë në rrugën ligjore dhe këshiltarët e Partisë Demokratike në Këshillin Bashkiak të Durrësit do të bëjnë detyrën e tyre, duke kërkuar më tepër transparencë dhe duke ngritur zërin për sa i përket këtij projekti dhe projekteve të tjera. Por duhet thënë që kjo tashmë i përket një betejë ligjore, të cilën unë kam besim që qytetarët do ta fitojnë qytetarët e Durrësit dhe duhet të shkojnë deri në fund, sepse kanë të drejtë. Shoqëri, një ndër projektet e tjera, me që përmendet projektet e tjera, është edhe ai Alabarit, për cilin fakt u premtua shumë, Durrësi do bëhet si Dubai, e tjera premtime. Sipas informacioneve që keni, në çfarë fazë janë punimet e këtij projekti, deri ku kanë shkuar dhe çfarë po bëhet me këtë projekt? Atëherë, në informacionin që kemi dhe atë që kemi parë këtu në Durrës, kemi parë që kanë nisur ndërtimet dhe po bëhen pallatet e para, pikërisht ajo që ne kemi denoncuar, që ajo pronë u bë për të ndërtuar apartamente dhe hotele, i qëndroi akoma këtij qëndrimi, domethënë që ajo ishte një pronë shtetërore që u fal për të ndërtuar rreth 12.000 apartamente dhe rreth 900 hotele. Unë duhet i paraprit diçka e këtij projekti. Nuk është se dua të flas me detaje për sa i përket këtij projekti, por duke ditur që qyteti i Durrësit ka vuajtur për shumë vite mungesën e ujit, dua të paraprit një problem shumë të madh. Kur të përfundojë ndërtimi i këtyre apartamenteve dhe i kësaj zone, çfarë do ndodhi me qytetin e Durrësit? Do të ketë mjaftueshëm ujë të pishëm për gjithë qytetin, sepse bëhet fjalë për një qytet shumë të madh tashmë, janë rreth 12.000 apartamente. A do të mundet të furnizohet gjithë qyteti i Durrësit me ujë? Kjo është pyetje shumë e madhe. Janë gjëra që nuk janë diskutuar më përpara dhe do ishte shumë mirë që tani të vinin në vëmendjen e opinionit publik, çfarë do të bëhet me qytetin e Durrësit, a do të ketë mjaftueshëm burime ujore për ta furnizuar të gjithë qytetin. Është një premtim i dhënë prej 2013-s deri më sot që nuk është mbajtur, që do të kemi 24 orë ujë të pishëm dhe duke shtuar edhe këtë lloj projekti, a do të ketë qyteti i Durrësit ujë? E qartë, shoqëri, dua të pyes edhe për sa i përket zhvillimeve më të fundit në Partinë Demokratike, ka patur largime, kemi rastin e Elbasanit, Sarandës, pra që janë larguar demokratët nga Partia Demokratike, ndoshta edhe funksionar të kësaj partie më herët, drejt Partisë Socialiste duke marrë edhe pozicione të ndryshme, rasti Sarandës, pra edhe zonja Nikolo, e cila është bërë nënkryetare e Bashkisë Sarandës. Në Durrës ka patur ndonjë lëvizje të tillë, ka zëra për lëvizje ose joshje nga ana e Partisë Socialiste drejt demokratëve? Tani në dijenin time ende nuk ka, domethënë nuk është se kam parë diçka, deri tani nuk është se qarkullon ndonjë thashë them apo ndonjë emër i veçantë. Për mendimin tim këto janë vendime personale të çdo person, nuk do doja që t'i paraqitoja. Kushdo që ka bërë opozit në këto 13 vite tashmë dhe do besoj që jemi akoma jemi në një opozit shumë ose përballë një pushteti që është shumë absolut me një numër të madh të bashkive edhe të qeverisë prej tashmë 3 mandate i kryu dhe kemi hyrë në mandatin e 4. E di që të bërit opozit është një sakrificë shumë e madhe. Disa persona nuk e kanë vazhduar që ta bëjnë këtë sakrificë. Ndoshta kanë menduar interesin e tyre personal, por pra është një farë dorëzimi, le të themi, që bëhet pas kaq shumë vitesh në opozit? Ndoshta është dorëzimi i të gjithë veprës së tyre, si të thuash. Domethënë, ndoshta kanë qenë shumë të pastër në të bërit politik, sepse të bësh opozit në një qeveri të korruptuar është sakrificë e para, por është edhe detyrë ndaj shoqërisë. Nuk është se po e bën vetëm për veten tënde, por po e bën për të gjithë, për të mirën e komunitetit. Kjo që po e bën. Dhe në momentin që ti kalon me pozitën, do të thotë që nuk po shikon më të mirën e komunitetit, por shikon të mirën tënde personale. Është një zgjedhje personale e këtyre personave. Unë nuk do doja t'i paraqitoja, gjithsesi publiku, unë kam përshtypjen që publiku i gjikon shumë më mirë dhe gjithsesi do mbaj kostën e vet dhe do mbaj përgjegjësi për gjitha vendimet që do marrë. Sa unifikuar është Partia Demokratike e Durrësit, nëse do të ketë tentativa, le të themi, për tërheqje nga ana e Partisë Socialiste? Sa do të tundohen demokratët e Durrësit për të kaluar tek Partia Socialiste dhe për të marrë këto pozicionet, pra sa do të jenë gatshëm të dorëzohen? Është një zgjidhje shumë personale në fakt. Do doja të thoja që është një ngjarje e cila është një ngjarje, më fal për ndërprerjen,
është që nuk mundem do të analizoj çfarë mendimesh kanë, domethënë kjo ka treguar që në gjitha rastet e tjera të mëparshme ka treguar që njerëzit nuk janë ditur, kanë pasur edhe pozicione brenda Partisë Demokratike dhe për një moment kanë kaluar krahun tjetër. Pa ne nuk mund t'i njohim dot që të them do jenë apo s'do jenë. Është një vendim që vjen papritur dhe nuk vjen i paralajmëruar. Nuk besoj, deri tani nuk do doja që të ndodhte, por kur mos thuaj kur, është ajo shpreha angleze, domethënë never say never. Demokratët dorëzohen, por nga ana tjetër Partia Socialiste pse mendon se e bën këtë gjë? Po për të ngritur atë tymnajën edhe për të qëndruar propagandës vetë që ja ata nuk janë më bashkë, nuk ka më Parti Demokratike, nuk ka më opozitë dhe për të ngritur atë tymnajën që për të treguar, po kjo nuk është e vërtet në fakt. Ato janë persona dhe lëvizje individuale që nuk do doja t'i justifikoja, por realisht kështu është, domethënë janë persona që kanë marrë një vendim personal. E qartë, shoqëri kanë marrë vendime personale, por ndoshta kjo vjen edhe për shkak se Partia Demokratike prej vitesh tashmë është e përçarë, nuk është e unifikuar, them këtu në rang kombëtar. Jo, do ta shikoja në një tjetër këndvështrim në fakt. Njerëzit janë në situata të vështira. Në momentet e mira ka gjithmonë dhe ka shumë njerëz. Në momentet e vështira do të njihet karakteri vërtet i njerëzve, se sa të pastër janë atë çfarë bëjnë. Dhe unë do thoya që kjo situatë e vështire e Partisë Demokratike ka ekspozuar këto njerëz përbalë interesave të tyre që ata kanë pasur, dhe ato kanë zgjidhur rrugën e tyre më të lehtë, dhe ndoshta edhe ky ka qenë qëllimi që po prisnin që Partia Demokratike të hynte në pushtet që ata të ishin në një karrige të caktuar. Në fakt, kjo lloj situate në një farë mënyrë ka ekspozuar qëllimet e disa njerëzve. Dhe kush qëndron ende sot tek Partia Demokratike do të thotë që qëndron për shkak të bindjeve që ka, për shkak të moralit dhe luftës që është e pa kompromis. Për ne, unë më tepër domethënë nuk do të shqetësohesha për personat që janë larguar. Më tepër do doja të vlerësoja këta persona që qëndrojnë ende sot dhe bëjnë opozitë. E qartë. Shoqëri, faleminderit që ishe në këtë komunikim të drejtë për drejtë me ne. Kënaqësi. Faleminderit, kënaqësi dhe për mua.